Drejtimi i qarkut të Elbasanit i është besuar gazment bardhet. Partia Demokratike ka zyrtarizuar ditën e sotme drejtuesin politik qarkut të Elbasanit dhe Durrësit. Në Elbasan është caktuar të kryestoj garën e 25 prillit sekretari i Serisë Blu Gazment Bardhi, një person mjaft aktiv të paktën në 4 vjeçarin e fundit. Ndërkohë në qytetin Bregdetar, kryesimi është besuar Edi Palokës. Më herët PD-ja ka zyrtarizuar emrat e Helidon Bushatit në Shkodër, në Firin Kelejt Ali Beaj dhe në Vlorë Bujar Leskaj. Vendimit për të përcaktuar drejtuesit e qarqeve ka qenë një vendim që nga shumë persona është konsideruar i vëndshëm, por Kryedemokrati ka zgjedhur që të mos i prezantoj të gjithë për një herë, por të markohen e ti dhe ti caktoj një nga një. Pritet edhe caktimi drejtuesve në 7 qarqet e tjera. Ndërsa në kampin tjetër të socialistë, Rama ka vënë si drejtues politik për qarkun e Durrësit Olsian Çela në OSHOS, një qark decisiv ky i fundit.